Përshëndetje miqi, jemi në intervistën e mbrëmjes. Me ftuarën e sotëm do të mundohemi të bëjmë një analizë sigurisht të sipërfaqësore të vitit ekonomik të Shqipërisë, pa vitit 2015, dhe do ta bëjmë këtë me deputetin e Partisë Socialiste, njëkohësisht dhe sekretar për ekonominë në këtë forcë politike, zotin Ervin Bushati. Zoti Bushati, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Në fakt, e di që do ta ndajmë në të njëjtin këndvështrim, po unë po i referohem asaj që shpeshherë thuhet. 2015, ndoshta edhe për shkak të ngarkesës së reformave që ka pasur, është konsideruar si i çalë, themi, në mënyrën se si është performuar ekonomikisht në Shqipëri. Pse, nëse i qëndroni edhe ju të njëjtit mendim? Po, faleminderit për pyetjen. Në fakt, doja t'ju uroja juve dhe gjithë qytetarëve që na ndjekin gëzuar festat, Krishtlindjet edhe vitin e ri, dhe qoftë një vit sa më i mbarë 2016. Faleminderit. Dhe shpresojmë që të jetë më i mbarë edhe nga ana ekonomike. Dhe mendoj që është një urim jo optimist, po i matur, sepse mendoj që është tërësisht e arritme që ne të kemi vitin tjetër një vit më të mirë, më të përmirësuar nga ana ekonomike dhe financiare për gjithë qytetarët, për disa arsye. Viti që lam pas ishte një vit ku patëm një rritje ekonomike jo tepër të kënaqshme, por më të mirë se sa vitet pararendse, që nuk do dali këto 2-3 muajt e fundit pak a shumë, por ecuria duket pozitive, është një vit ku u ndërmorën dhe u zbatuan, dohet mbi 2.4-2.5%, shpresojmë, dohet mbi 2%. Dhe në krahasim me 2014-2013 është më mirë. Dhe është një vit ku u ndërmorën disa reforma ekonomike të rëndësishme, reforma dhe në sektor të tjerë për te ekonomisë, por që kanë ndikime ekonomike, që mendoj që filluan të japin efektin e tyre që në këtë vit. Shpeshherë reformat kryen në kohë krizash, edhe për arsye se në të ardhmen e mesme apo të shkurtër nuk kanë dividend politik, pra nuk e japin me njëherë atë efektin e tyre, por duhet jemi realistë që kemi një qeverisje që i parapriu, ndoshta një krize që nuk kishte pse ta priste, por duke e parë tek fqinjët operoi paraprakisht, pra të parandalosh është më mirë se të kurosh, dhe ndërmorin disa reforma të rëndësishme të cilat patjetër që do duheshin të ndërmerreshin nëse ne do ishim me shpatullën mbas murit nga ana ekonomike, pra do ishim në një krizë në madhësi të plot, pra. Dhe e bëri këtë duke pasur edhe mbështetjen e qytetarëve shqiptar. Mos harrojmë që kemi ndërmarrë reforma të cilat janë përshëndetur nga Banka Botërore, FMN dhe në gjithë partnerët ndërkombëtar, sepse dhe në shumë vende të tjera, sidomos ato fqinje, dhe për shkak të konjunkturës së tregut dhe grupeve të interesit më të kalcifikuar atje sa këtu, kanë qenë tepër të vështira për ndërmarrje. Reformën e pensioneve, reformën e energjisë, reformën e arsimit të lartë, reformën territoriale shumë e suksesshme, reformën në shëndetësi me uljen e çmimit të barnave dhe me heqjen e TVSH-s. Pra, reformën në financat publike, të gjitha këto reforma të cilat kanë qenë të përshëndetura dhe në fakt e treguan vlerën e tyre duke bërë që parashikimet apo projektimi për vitin 2016 jetë optimist, ku për herë të parë kemi një buxhet të konsoliduar nga ana fiskale në sensin që deficiti buxhetor do jetë tepër i ulët, sidomos për një vend zhvillim 2.2%, duke pasur parasysh që është më i ulët se arritja ekonomike e projektuar dhe kjo 3.4%. Pra parametra këto që flasin për një përgjegjshmëri dhe maturi të një qeverisje që e kupton që financat publike janë të rëndësishme dhe mbështetja apo baza e shëndetshme e këtyre financave është tek fakti që reformat kanë filluar të japin dividendin e tyre dhe më shpejt se ndoshta priteshin. Pra kemi para që janë kursyer nga reformën e energjisë. Në vitin 2013 do më duhet të jap ca shifra megjithëse në prag zgjedhjesh, por janë të rëndësishme. Në vitin 2013 kishim 21 miliard garanci për energjinë në buxhetin e shtetit. Këtë vit do kemi në 2016 5 miliard, pra 6 miliard që janë të liruara. Janë kursyer 30-50 milion në euro nga reforma territoriale. Janë kursyer 1.100 milion dolar nga ulja apo heqja të TVSH-s për barnat dhe ulja e çmimeve në treg, pra thyrja e monopoleve apo hyrja në treg e mallrave generik më shumë. 70 milion më shumë për qytetarët, pra çmime të ulta, dhe 30 milion sistemi të shëndetësisë vet. Reforma në sistemin e arsimit gjithashtu ka pasur borxhin 2013 në 30-50 milion në vit. Dhe të gjitha këto kanë bërë të mundur që buxhetit mos ketë më gropa thithse, zeza, dhe të shikojmë me optimizëm drejt 2016-s. Shpeshherë politikanët e dinë se sa të vështira janë reformat, por nuk guxojnë të ndërmarrin ato sepse
të shpresojnë që mandatin tjetër do ta kenë më të vështirë apo mendojnë që do ta kenë më të vështirë mandatin tjetër kur e di që reformat kanë një kosto. Sidomos për shkakun siç ishte reforma tash për lishmërinë apo zbatimin e lishmërisë dhe formalizimin e ekonomisë në treg, që është shumë e rëndësishme. Dhe vende që kemi fqinje e kanë këtë problem. A ka efekte ekonomike këto? Unë mendoj që do filloj do japi efekt ekonomike sepse reforma në financa dhe në ekonomi. A vazhdojmë flasim ende për të ardhurat pambledhura, për mos realizim plani etj. Nuk personalisht dhe nuk e them vetëm për retorik politike, nuk më shqetëson fare realizimi të ardhurave. Para se është një koncept, unë kam thënë gjithmonë këtu që s'ka të bëjë me ekonominë e tregut, cilësia e investimeve ka të bëjë me ekonominë e tregut, ka të bëjë me kapitalizmin. Se ato janë paratë e qytetarëve, paratë tona dhe ato duhen maksimizuar në mënyrën se si investohen. Është bërë deri tani kjo? Investimet mendoj që ka premisa për të hecur dhe më mirë, apo duhet të hecur dhe më mirë, sepse janë para që duhet hidhen treg. Megjithatë, janë para që nuk janë çuar dëm të paktën, do shkojnë drejt uljes borxhit, do shkojnë drejt stabilizimit të financave publike, dhe kjo është një masë e mirë. Duhet kemi parasysh që vetëm shërbimi ndaj borxhit në Shqipëri historikisht ka kushtuar deri 3.5% GDP-së, që është dhe më lart se deficiti buxhetor. Pra vetëm interesat që paguhen, sepse kanë pasur interesat larta në shumë raste. Eurobondi këtë vit që lam pas u mor me një interes 2.5% më lirë se sa ai para rendës, pra dhe këtu janë kursyer rreth 50 milionë euro. Dhe kjo prapë është një mendoj treguesi i stabilizimit të financave publike dhe formalizimi i ekonomisë rreth para është mbështetje për biznesin e ndershëm, është një garanci e domosdoshme për blerësin treg, për konsumatorët, marrin shërbime dhe mallra të garantuara, pra që e kalojnë të paktën sitën preliminare të shtetit, pra në standardizim, në cilësi, në mos rrezikshmëri për jetën e qytetarëve dhe të fëmijëve dhe të gjithë banorëve të Shqipërisë dhe gjithashtu mundëson që para që nesër do të përdoren në shëndetësi, në arsim, në ruajtjen më të mirë të rendit në Shqipëri, gjitha këto të mblidhen nga bizneset cilat janë gati të kontribuojnë në zhvillimin ekonomik dhe social të Shqipërisë. Gjithashtu, nuk do të mendoj të lërë më shkaqe apo shtegje për qytetarë të cilët nuk arrin të sigurojnë një pension dinjitoz në qoftë se vazhdonin të paguani si në tregun e zi, pra me rroga fiktive minimale. Në këto dy vjetë, diçka më shumë se dy vjet zoti Bushati, qeveria e majt është fshehur gjithmonë është justifikuar për këtë çalim të ekonomisë, nëse e quajmë kështu, me faktin që gropa që i la qeveria parë ishte shumë e madhe. A është mbyllur? Mund të kur do të mbyllet kjo gropë që mos ta kemi më edhe si justifikim ndoshta. Po do të kemi parasysh që për arsye evolucioni Shqipëria nuk ka filluar 2013 nga viti 0. Pavarësisht se në themi që kemi një rigjallërim apo një gjenerim apo një rilindje pikrisht, por patjetër që ne nuk bëjmë dot magji, unë nuk besoj te magjit edhe nuk e di që të kemi mes nesh adultë që të mund të besojnë te magjit apo te prallat, por patjetër që kosto ka qenë sepse për 20 e ca vite Shqipëria, me thënë drejtën, nuk ka pasur një stabilitet apo një konsolidim financave fiskale dhe financiare. Nuk kemi pasur një fizionomi të qartë të zhvillimit të tregut edhe të prioriteteve që duhet kishte Shqipëria. Akoma jemi duke kërkuar, mendoj, dhe këtu ka punë për të bërë, plot punë për të bërë. Nuk kemi ditur të maksimizojmë potencialet dhe burimet tona, sidomos burimet njerëzore. Ne kemi një popullat të re, me dije, me të etur për arsim dhe për të punuar, me një vullnet të madhe të paparë ndoshta në Europë, për të ecur përpara, për të çarë, për të bërë njësoj me të tjerët, pra një shtys të për të fort, dhe mendoj që këtë nuk kemi ditur të apërdojmë, apo të akthejmë në motor të zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Aq më tepër, duke e kombinuar, duke bërë në sinergji me pozicionin gjeografik apo vendodhjen shumë të mirë që kemi në mes të Europës, buzdetit, një vend që duhet ishte atraktiv për investimin për gjithësi, për turizmin veçanti, dhe këto duhet t'jenë, mendoj, sfidat e të ardhmes. Unë nuk besoj që gjithçka do zgjidhet aq shpejt, ne nuk do të jemi të kënaqur, se
paq më tepër që dim dhe shikojmë dhe kuptojmë se çfarë ndodh sot në botë nëpërmjet gjithë mundësive, gjithë media që janë dhe dëshirat janë gjithmonë më të vështira se mundësitë dhe kjo është tymbër para shoqërinë, kështu që aq më mirë që njerëzit duan më shumë, aq më mirë që ju nuk ishit dakord me mua në fillim se biznes thonë dy mendje njësoj, njëra është tepër. Kështu që patjetër që duhet të jetë kjo kjo dinamik dialektike në këtë drejtim dhe shpresoj shumë që të ketë llogari një kërkesë llogarie më të madhe nga qytetarët, sepse ata orientojnë proceset politike, jo thjesht nga opozita, po sa më shumë kërkojnë qytetarët dhe të presin nga politikanët, aq më efektive do jetë edhe politika, sepse marketingu është gjitha kjo. Më dhaja, kjo ka qenë i marrëdhënies shoqërisë shqiptare me politikën përgjithësi. Aq më tepër kur bëhet fjalë për ekonominë. Dhe mos tërhiqen asnjëherë, domethënë, nëse mund të japim një mesazh është që sidomos të rinë nuk duhet të rriqen jo vetëm nga procesi i votimit patjetër, nuk duhet të rriqen as nga kërkesat e tyre. Po pse jo edhe nga pjesëmarrja politike? Është e vështirë, nuk është e pamundur. Bëhet, sërse s'bëhet. Unë doja këshilloj njerëzve të afër se është e lodhshme në fakt, por nëse s'merr pjesë nuk mund të qahesh. Shikoj, gjithmonë politikanët thonë është e lodhshme, po ama vetë vazhdojnë të merren me politikë. Jo në rastin konkret, është si puna e shtëpisë, po ta di. Jo politikë nëpërmjet ekonomisë dhe kjo është shumë e mirë. Është si puna e një shtëpie që ndërton njëri. Po ta di se sa e lodhshme është në fillim se i varet dhe vazhdon rrimë qira. Kthehemi tek sigurisht ndoshta edhe projekti i qeverisë, pra buxheti që është ka qenë edhe shumë i debatuar në fund vitit, si gjithmonë, ndodh gjithmonë që opozita e kundërshton, nuk kemi pasur të rralla, mos themi të fare. S'ka asnjë opozitë në botë që nuk kundërshton buxhetin. Kështu që megjithatë ju si njerëz që e njihni shumë mirë ekonominë, zoti Berisha u përzoi si ekonomisti i Chicagos, mos ta pak provokativ zoti Berisha. Jo, aty kam për shkollën. Jo, absolutisht, por teoritë ekonomike ndoshta ishte pak provokative si mbahet për teoritë djathtë të Chicagos. I dur ky buxhet që ka menduar qeveria për 2016-ën? Si i dur? Në kuptimin a është ai që i duhet situatës ekonomike, pra projekti i qeverisë është i mirë menduar? Për dy arsye do ishte shumë e thjeshtë për ne të kishim një buxhet më populist. Le ta pranojmë. Për arsye politike, nuk ka politikan që s'do të hedhë më shumë para apo investime në treg, sepse këto përkthehen në vota nesër. Kështu që sado të marrë duken politikanët budallënë si janë të paktën, kështu që jo aq budallënë, kështu që nuk ka politikanë që s'do tjetë nesë prapë kryeministër apo ministër apo deputet, dhe mënyra më e thjeshtë për ta bërë është për të para në tregë. Dhe dyta, qoftë duke pasur këtë peshën, apo le të themi përgjegjësi. Para në tregë do të thotë investime. Investime, patjetër, në këtë sens, se nuk është, s'po them për printim, se ajo nuk vlen. Dhe dyta, duke pasur përgjegjësinë edhe një forcë të majtë, prapë kemi një presion të dyfisht, për të pasur më shumë investime dhe për të qenë më ekspansionist në treg, pra me investimet. Por mendoj që ka qenë një akt i madh përgjegjësie nga ana e qeverisë, patjetër që ka rregullime se asgjë s'është perfekte. Unë kam qenë vetë kritik në shumë pika kur është diskutuar në komision për përmirësimet që mund kishte dhe që janë edhe pasqyruar, por duhet ta pranojmë që ka qenë një buxhet më të vërtet i përgjegjshëm dhe i konsoliduar. Pra, përgjegjshmëria dhe maturia ka fituar për herë të parë nga sensi politik i shkrimit apo i hartimit të buxheteve të përvitshme. Që opozita nuk është dakord, kjo është... Nuk është lajë. Është më se normale. Nuk di në botë kemi një opozitë që të ketë qenë dakord me një buxhet, sepse buxheti të paktën deri më sot, po dhe në rastin e luftrave, pra opozita dhe majoranca bëhen bashkë, po buxheti është historikisht pika ndarëse e opozitës me majorancën, sepse është akti më politik, ku në përmjet parave që shpërndahen treg, pra investimeve. Në fundit përcaktojnë në konceptet që si ka... Dhe është i vetmi akt i ndjeshëm dhe njëtë në qytetarve që mund të atakohet majoranca, apo mund të mbrojnë majorancën dhe opozitët. Kjo që normal që nuk mund të ishën dhe akord. Ndonë se, me thënë drejten, ky projekt budxhet i 2016-ës është i konsoliduar dhe konservativ, gati të them, por që i duhet Shqipërisë në këtë rast. Ne kemi folur shpesh bashkë dhe unë e kam thënë që përgjegjësia duhet pa tjetër të ndodhin në politikë bërjen apo në projektimin e budxheteve në Shqipëri dhe mendoj që ky është një nga ato raste ku ka fituar përgjegjësia, ndoshta dhe pa tjetër e diktuar
nga kushte në treg, nga zhvillimi rajonal, po pse edhe nga partnerët tanë që ja kanë mbajtur dorën politikës për të pasur një buxhet sa më realist, ku mos ketë deficite të mëdha, pra të marrim borxh për të investuar sot, po që nesër do paguhen nga fëmijët tanë patjetër. Do të ndikojë te borxhi kjo, ai borxhi që kemi sot. Unë mendoj që borxhi do t'ulet, domethënë kështu është projektimi që patjetër duhet ulet borxhi dhe në vetvete fakti i përmbajtjes së borxhit kombëtar apo një deficiti buxhetor t'ulet është një sinjal tepër pozitiv. Sot nuk pritet nga asnjë vend në botë që borxhi kombëtar të shkojë zero, është edhe Arabia Saudite edhe Arabia Saudite ka mbështetur tash është me borxh kombëtar negativ, kështu që me balancë negative. Kështu që në asnjë vend botës nuk flitet për vende pa borxh, domethënë që mos ketë deficit kombëtar, sepse ai është impulsi që jepet ekonomisë. Por serioziteti dhe mbajtja nën kontroll, struktura e borxhit, mënyra si shpërndahen investimet, patjetër që tregojnë maturinë, përgjegjshmërinë, seriozitetin e një qeverisje ndaj qytetarëve, po dhe ndaj investitorëve të huaj, aq më tepër që sot jetojmë në një botë të ndërlidhur tregjesh financiare, kur çdo impuls transmetohet me shpejtësinë një biti në internet dhe ndjehet se si vepron një qeveri apo një tjetër. Dhe për shembull për cilë rastin e Standard & Poor's, që është një nga kompanitë më prestigjioze në botë të vlerësimit të financave publike për çdo shtet, dhe është tërësisht e pavarur se nuk kontrollohet nga asnjë shtet, paguhet me para nga gjithë qytetarët apo nga biznesmenët më saktë të botës, pra është në treg dhe ajo kotuar, dhe vlerëson si tepër pozitive faktin e një ndryshimi i kursit në financat publike dhe reforma tepër të suksesshme si quna, sidomos duke veçuar ato të energjisë territoriale, pse edhe të financave publike, të cilat me sa duket e kanë filluar ta kenë efektin e tyre të parë. Kuptohet, duhet më shumë besim në një zhvillim të një trajtshëm dhe me prioritete të qarta, pse jo sfida do jetë edhe ngritja e optimizmit në treg. Qeveria kam përshtypjen punon më mirë sa ditë bëj reklam dhe në këtë pikë ka për të bërë për të ngritur optimizmin në treg. Pse jo? Sepse financat janë përshmëri. Vazhdojmë themi që jemi pas Gjermanisë apo në sensin? Po jam sa. Unë thashë se besoj ke prallat. Por financat publike apo financat në përgjithësinë, tregtia, ekonomia janë dhe pritshmëri. Pra qytetarët, bizneset, konsumatorët konsumojnë dhe investojnë më shumë, qofse e dinë se nesërmja do jetë më mirë se sotmja. Nëse e dimë që do e marrim rrogën ditën e caktuar, siç presoj ta marrin gjithë para vitit të ri. Nëse po, sidomos njerëzit e administratës që kanë shumë nevojë. Ne ja çajm shumë hallin administratës, po në fakt janë te 100.000, po shumica janë treg tek privati dhe asnjëherë nuk është diskutuar për rritjen e rrogave të privatit. Dhe kjo duket pjesa që diskutohet më me pak për vlerë, se nuk i prek gjithë njerëzit. Se gjithmonë flitet për rritje rrogash, po kanë bëj vetëm me ata që punojnë në shtet. Ata që punojnë në shtet, kjo ka qenë për qeverinë. Ata që punojnë në shtet nuk është se lodhen, dakord. Po nuk është se po ju bie bret ku zgjidhve. Më shumë dhe tregun më të saktë ka privati. Tregun më të saktë ka privati. Asnjëherë nuk kemi folur për rrogat që merren nga qytetarët tek privati, pra në kapital. Dhe ajo mendoj që është indikativi tamam i zhvillimit ekonomik. Por mendoj që të kthehemi tek pjesa e arsyeve më shumë për të konsumuar, si mos ta themi thjesht reklamimi apo rritja e optimizmi, arsyeve më shumë reale për të konsumuar më shumë dhe për të investuar vitin e ardhshëm dhe vitet që do vijojnë në Shqipëri. Në këtë pikë mendojmë që jemi gjithë dakord. Nuk mendoj asun që opozita ka një plan sekret për të shkatruar Shqipërinë apo e do pa, më pak Shqipërinë se sa e duam ne. Unë nuk mendoj që një deputet i PD-s e do më pak se unë Shqipërinë ose mendon zezën për Shqipërinë. Por të gjithë bashkë mendoj që për vitin e ardhshëm, siç bëhen këto tryezat për drejtësinë, për dekriminalizimin, pse mos ulen në palët dhe të ketë një tryezë me strategji të hartuara mirë, pse jo dhe një dekade me synime. Një modeli ekonomik që në fakt i ka munguar dhe një garanci më shumë. Në modeli kombëtar, nuk po flas model politik. Se jo mos ketë një tryezë tillë për ekonominë dhe mendoj që do ishte shumë e nevojshme dhe shpresoj që të bëhet. Unë pak më dhe thema tjene. Pra e rëndësishme me reformën e drejtësia, për dakord. Dhe kjo ka të bëj me parashikueshmërinë në treg. Atë që investitorët e huaj serios shikojnë si më problematike, po në radhë parë dhe shqiptarët, është parashikueshmëria në treg. Pra, në gjithë vendet ka taksa. Taksat asnjëherë nuk është se janë
ullur historikisht. Po, dhe kjo diet, por bizneset serioze, ato në rrath parë shqiptare, pastaj edhe ato tuaja, so un besoj shumë që duhet i bëjmë më shumë shërbim këtyre, pastaj ata të tjerë do vinë vet. Po duhet të kenë një garanci të një klimë të mirë biznesi dhe parashikueshmërinë në treg. Janë dakord bizneset që mund të ngrihet një taksë apo një tarifë, mund të ketë një barmë të madhe tek ta, po kur dinë që këto janë të parashikuara, janë për gjitha njësoj, janë transparente dhe njoftohen paraprakisht. Pra, nuk ndryshojnë në momentin sot kështu nesër kështu pas pasorit. Dhe që të jenë të barabarta dhe fair apo transparente për gjithë. Dhe në momentin që kjo dihet, ata mund të parashikojnë më mirë të nesërme në treg, sepse duhet kemi një gjë parasysh. Bizneset nuk konkurrojnë me shtetin, konkurrojnë njëra tjetrën. Dhe në momentin që rregullat apo linjat apo kursit janë të njëjta për gjithë, ata janë gati të bëjnë një gardh ndershme. Detyra e një politike dhe një shteti të përgjegjshëm është që kursit e çdo vrapuesi, çdo garuesi të jenë të njëjta, me të njëjtën madhësi, me të njëjtën distancë, me të njëjtat parametra, jo njëri ta ketë asfalt dhe tjetri lluc apo balt dhe në fund fitoj më i miri. Megjithatë, se ndolem të investimet, edhe gjithashtu ka qenë një kritik, për theme opozitës, se unë përreferohem kritikave të opozitës, mungesa investimeve të huaja gjatë kësaj, sidomos gjatë këtij viti, pra ka një rënje, qëndron kjo në bazë të dhënave që ekzistojnë vërtet, sepse ne nuk mund ta dim saktë sa kapitali huaj ka hyrë si investim në Shqipëri. Jo, ajo dihet, por në fundim 15-s kur të mbyllet vit do e marrim parasysh. Do kemi më të saktë. Unë mendoj që më shumë se sa sasia, pak a shumë Shqipëria është në ato parametra që ka qenë. Mendoj që ka të bëjë cilësia e investimeve të huaja. Dhe para se të flasim për investimet e huaja, për mua prapë duhet të vë stresin tek investimet shqiptare. Peshën më të madhe, barën më të madhe të ekonomisë shqiptare mbajnë qytetarët shqiptarë dhe bizneset shqiptare. Ne gjithmonë kemi folur për këto biznese të huaja dhe investime të huaja që mirë bëjmë që i presim, po nuk kemi dhënë asnjëherë peshën e dur bizneset shqiptare. Absolutisht drejt. Dhe unë akoma mendoj që nuk është vendosur balanca dhe të marri Cezari atë që i takon, që është biznesi shqiptar. Momentin që biznesi shqiptar do ndihet mirë, patjetër do ndihen mirë dhe tuaj. Nuk mund të ftojmë ne apo të joshim bizneset të huaja. Si mund ta bëjmë këtë? Duke favorizuar pak biznesin shqiptar, flas raport me taksat, raport me kushtet. Të bëjmë atë që thashë dhe më parë, pra, kushtet të njëjta, transparente, parashikueshmërinë në treg, sjellje e ndershme, mbështetje biznesit ndershëm dhe standardizim i një tregu funksional dhe njësoj për të gjithë. Dhe mendoj që investime ka pasur dhe tuaj dhe shqiptare, por cilësia e tyre në sensin e teknologjisë së re që sjellin, akoma do jetë sfida për të ardhmen. Pra investime të cilat përqëndrojnë më shumë tek ekonomia e dijes, apo edukuar e mendjes, ato që japin shtesë, asnjë vend nuk ka hecur me thjesht me burime natyrore. Biles është e kundër, ta në vëndet ku jetohet më shumë me burime natyrore, tentojnë që të bijem prej asaj që në ekonomi quhet rent seeking, apo dhënja me qira, pra duke pasur disa burime të sigurta, shpeshherë nuk vihet mendja në punë dhe nuk zhvillohen teknologjitë dhe vende që teorikisht apo në praktik gjithmonë nuk kanë pasur burime të sakta, të qarta apo super të pasura natyrore, kanë qenë ato që kanë zhvilluar më shumë shkencën, teknologjinë, shkollimin, edukimin dhe ato kanë ecur më parë. Akoma në Shqipëri mendoj që ka shumë vend për të promovuar investime të tilla, pse jo mos jetë Shqipëria një Irlandë e vogël që të tërheqë investime teknologjike në fushën e internetit, të kompjuterave, të programimeve, lloj-lloj investimesh të tilla, të cilat sot janë të thjeshta për të bërë nëse ke kapitalin e dur. Dhe ne kemi fuqi inxhinierike, programuesësh, njerëz që studiojnë në këtë degë që sot kërkohen në të gjithë botën dhe duke pasur afërsinë me Europën, shkallën e taksimit shumë më të ulët se në Europë, patjetër, 2-3 herë më të ulët. Pagat patjetër shumë më konkurruese se sa Europa. Mund të jetë një vend që flet gjuhën huaja çdo shqiptar pothuajse në mosh shkolle sot flet italisht edhe anglisht. Në shumë vende të botës të nuk e gjen dot. Dhe ky është një kapital që duhet ditur të reklamohet. Kjo është pjesa e reklamimit, që themun optimizimi. Optimizimi nuk është thjesht të jemi në optimist dhe të gënjejmë njëri tjetrin. Po që këto që i kemi fuqi që nuk ja njohim vetës, akoma nuk kemi bërë një studim të vetës, të ja njohim si fuqi, të dim ti adresojmë dhe ti reklamojmë dukshëm tek të tjerët, tek tuaj sidomos. Do të përshëndetë diçka të fundit, në fakt më shumë për ta parë ndoshta si një mundësi korrigjimi apo edhe jo, gjykata kushtetuese
e ngriu, nuk po them se e ka rrëzuar, sepse do ta shqyrtoj, ligjin për procedurat tatimore që në fakt u debatua si shumë i ashpër, duke çuar deri edhe në Burg, ëh, gjoba deri në Burg. Është një mundësi e mirë për qeverinë ndoshta për të bërë një sforcë për ta zbutur pak. Në fakt po, faleminderit për pyetjen, mendoj që ka gjithmonë vend për të përmirësuar, nuk është thjesht sofizëm kjo, po ja. Me të vërtetë që kur veprojnë disa forca në treg, dhe në këto raste dhe ana juridike është një forcë, pra gjykatat apo ideja e ligjit në ekuacion, patjetër që përmirëson tër tregun dhe performancën, mendoj që duhet ketë më tepër parashikueshmëri në veprimet që ndërmerren ndaj tregut, më shumë transparencë, më shumë barazi, pra mos goditë dikush si i njerëkët dhe tjetrit favorizohet si nënës. Gjithashtu duhet të shkojmë më parë tek bizneset kryesore, ato që kanë burimin, dhe para se dalim tek degët e lumit, dhe gjithashtu para se të shkojmë tek qytetarët dhe t'i kërkojmë atyre që të bëjnë punën e tatimorëve, duhet t'i kërkojmë tatimorëve të bëjnë punën që Absolutely. Duhet të bëjnë. Dhe unë besoj fort te kjo pjesë, domethënë, dakord, qytetarët duhet të jenë më ndërgjegjshëm, janë ndërgjegjësuar, askush nuk e dinë më parë domethënë kupon, shumë pak nga ne e kuptonim çfarë ishte ideja e kuponit. Sot janë të qartë. Brazilia e zgjimit ka rënë, ishte një vendimarrje politike e duhur, sot janë gjithë të ndërgjegjshëm dhe të zgjuar nga kllapia në këtë pikë që duhet ky formalizim, është në të mirë qytetarëve, i garanton atyre një shërbim më të mirë, më dinjitoz, më të shëndetshëm, garanton biznesin e ndeshëm. Kjo awareness, pra kjo ndërgjegjësim ka ndodhur sot në treg. Duhet punuar dhe më mirë administrata në përgjithësi, shtetin e thashë në fillim, është larg të qenit perfekt, megjithatë duhet ta meritojnë, mendoj, atë që marrin, sepse në tregu e di atë që meriton dhe paguhet fiksaj sa meriton. Këtë ka kapitalizmi të mirë që kur je në treg merr atë që meriton. Në shtet, në të gjithë botën ka xhepa të ngrohtë. Dhe administrata mendoj që ka shumë për të bërë, të jetë më sistematike, më insistuese, më e qetë dhe më mbështetëse ndaj biznesit. Duhet ta kuptojmë që sistemi fiskal është mbështetje që biznesi të punojë më mirë, sepse kur biznesi punon më mirë, qytetarët pasurohen më shpejt. Shkojnë si armiqt në barikada. Pikrisht, qytetarët pasurohen, sepse edhe ata që kanë biznesin janë qytetarë, se i kemi bërë, nuk janë armiq. Dhe aparati fiskal rreth parë duhet të mbështetë ndaj biznesit, duke mbështetur biznesin, mbështet qytetarët, ata qytetarë shqiptarë, mbështet ata që punojnë tek bizneset shqiptare, mbështet konsumatorët se do marrin nesër shërbime më të mira, mbështet ta arkën në shtetit se do kenë të paguajnë më shumë. Kur krijohen më shumë volume nga biznesi, patjetër që përfitojnë, kapilarizohet në të gjithë tregun. Dhe nuk mendoj që duke ndenjur mbi kokë biznesit ne ecim më mirë, po mendoj që duke e shtyrë përpara biznesin ecim më mirë. Kapitalizmi nuk do të thotë që të varfrojmë të pasurin, por do të thotë që ne të pasurojmë dhe të varfrin. Kjo është ideja, pra. Të gjithë duhet shikojnë si të pasurohen sa më shumë. S'ka si gjë të keqe të jesh i pasur. Është vlerë të jesh i pasur. Është merit të jesh i pasur. Mos nuk them ka dhe përjashtime, se këtu kemi dalë për gjithë Chicago School që thotë Bergson. Jo, shikoj. Jo, thjesht socializmi rasti. Tash kapitalizmi është sistemi më i miri administrimit gjëra, po s'kemi parë më mirë deri më sot, siç ka thënë Churchilli për demokracinë. E demokracia është perfekte, po më mirë s'ka. Absolutely. E provum komunizmin, nuk vlen, nuk bën. Kapitalizmi ka ato problematikat e veta, po kështu është. Po është një sistem që shkon zhvillim. Edhe shiko, ne martohemi me dashuri dhe prapë kemi probleme me bashkëshortet apo me partnerët. Domethënë dhe gjë që e nis me dashuri, edhe prapë ke probleme, s'ka asgjë perfekte. Dhe ndoshta kjo është e bukuria jetës, se po të ishin perfekte, s'do kishim dëshira që të jemi kështu pak më ta relaksojmë më me festën, po në atë përgjithësinë e vet. Dhe kur mbaron dëshira, mbaron dhe dashuria për jetën pastaj. Zoti Bushati, e mbyllëm bukur me shumë optimizëm. Faleminderit dhe juve dhe një vitim barë dhe për ju. Faleminderit shumë dhe gjithashtu ju uroj gëzuar dhe mbarësi gjithë në këtë moment, sigurisht ju si politikan, por gjithë atyre që e kanë kontribuar pasere edhe në këtë studio në bashkëvizitin e tona. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit miq, takohemi në vijim në programet tjera, sigurisht nesër në intervistën e mbrëmjes.